Negociator ditë është nxehta, zgjidhës konfliktesh, kumbar të kushtet u të sëre, gjuhëtar peshqish të mëdhenj, dy ambasadorët më të fuqishëm e Shqipëri, dërë më të unifikuar që ka pasur ndonjëherë SBA-ja dhe BE-ja në Tiranë, do të largohen nga vendi ynë së bashku. Donald Lu dhe Romana Vlahutin i janë ditët e tyre të fundit në Shqipëri pasi u ka përfunduar mandati njëkohësisht. Roli i tyre ka qenë tejet i fort, kryesisht gjatë miratimit të reformës në drejtësi, duke u bërë garant të zhbllokimit të këtij procesi e duke ushtruar presion që çadra e opozitës të mbyllej e që kushtetuta e re më 22 korrik 2016 të mos merrte asnjë votë kundër. Ky është momenti më pikant i dy diplomatëve për të festuar suksesin e tyre. Pas kësaj reforme, Donald Lu u angazhua fort në kërkim të peshqve të mëdhenj, por asnjëherë nuk u kënaq me rezultatet. Presim që ky plan agresiv i qeverisë së Shqipërisë të përfundojë me arrestimin dhe ndjekjen penale të disa peshqve të mëdhenj në fillim të vitit të ardhshëm. Romana Vlahutin ndoqi me vëmendje procesin tonë negociator me Brukselin, por herë pas herë u akuzua nga PD-ja se ishte emisare e Edi Ramës. Këto akuza për një anshmëri ndaj ambasadores bën që Kroatia të distancohej nga Selia Blu, me përjashtim të rasteve kur ishte detyruar të shoqëronte zyrtarë të lartë të Bashkimit Evropian. Donald Lu është caktuar nga Senati Amerikan për të vijuar detyrën e tij si diplomat në Kirgjistan, por ende nuk dihet i përzgjedhur i ri i shtëpisë së bardh për vendin tonë. Ndërkohë, Romana Vlahutin do të zvendësohet nga Luigi Soreca, një italian që punon prej vitesh në rangjet e larta të Brukselit dhe ka qenë i angazhuar me Shqipërinë gjatë procesit të liberalizimit të vizave. Luigi Soreca është aktualisht drejtori i sigurisë në Komisionin Evropian. Ai është njohës i mirë i çështjeve të sigurisë, i legjislacionit në luftën kundër terrorizmit, krimit të organizuar, korrupsionit dhe krimeve të tjera të rënda dhe ka punuar me Europol dhe CEPOL. Veç liberalizimit të vizave me Shqipërinë, ai ka udhëhequr proceset e lëvizshmërisë me Marokun, Tunizin apo me Federatën Ruse. Ai ishte përgjegjës për menaxhimin e qasjes globale ndaj migrimit dhe lëvizshmërisë, si dhe të tjera aspekte ndërkombëtare të migracionit.